Po e shohim që dinamikat e zhvillimit edhe um, koha po vije po e zën njëra punë tjetrën, ne ende nga zgjedhjet e kaluara nuk kemi arritur që t'i konsolidojmë institucionet, një hap shumë elementar, të cilën partia që e ka shumicën nuk po arrin që ta që ta sigurojë shumicën në kuvend, edhe për kryeparlamentar, po edhe për t'i themeluar institucionet e tjera. Kjo tregon që um, partia më e madhe nuk po ka dëshirë që ta dorëzoj as fuqinë ekzekutive, ndërkohë që është duke i ushtruar një njëkohësisht të dy funksionet. Kjo është një pengmarrje nga institucioneve të Kosovës, me një kosto tepër të lartë për qytetarët e Kosovës edhe për vetë Kosovën. Duhet mos me harru që në këtë moment kur po flasim, çmimet janë rritur, inflacioni është rritur, jeta e vësht dhe vështirësitë për çdo familje kosovare janë rritur. Edhe ne kemi një mungesë të shtetit për t'i dalë në ndihmë qytetarit të Kosovës. Shumë reforma, shumë intervenime qeveria do të mund t'i bënte edhe t'ua lehtësonte qytetarëve. Paga do të mund të rriteshin. Shumë çka do të mund të bëhej në këtë kohë sa, sa ne po flasim. Por kur kemi një parti fituese që nuk arrin me me siguru një shumicë të thjeshtë brenda kuvendit, kjo flet shumë për për gjendjen në cilën jemi dhe ka një kosto shumë të lartë për qytetarët. Bravo, pa keni edhe ju përgjegjësi për votimin e konstituimit të kuvendit, pasi që po kemi të bëjmë edhe në atë partisë në pushtet ne shohim që edhe lëvizja Vetëvendosje po ka bërë thirrje në fakt për takime, por që kanë rezultuar pa ndonjë epilog pozitiv për të dalë nga kjo situatë. A keni edhe ju Kushtetuta e Kosovës jep përgjegjës, i ndan përgjegjësitë në bazë të peshës së, së votave dhe partia e parë duhet ta sigurojë shumicën, duhet ta gjejë formulën se si ta sigurojë shumicën. Dhe këtu ne jemi për përfaqësim politik, përfaqësim edhe ideologjik, edhe të mbajtjes së premtimeve, ne domethënë jemi përfaqësues të një grupi të qytetarëve në bazë të programeve që i kemi prezantuar dhe kemi marrë besim që të vijmë që ato ide t'i përfaqësojmë brenda Kuvendit të Kosovës. Tani, sikur LDK-ja, ne jemi me një program që kemi përfaqësu, ja kemi prezantu qytetarëve dhe kemi marrë legitimitet për atë pjesë. Dhe jemi shumë të qartë në qëndrimet tona. Normalisht që për çdo dialogim, edhe atëherë kur kemi refuzuar, kemi dhënë opsionet tona, që kaq është fuqia jonë politike, kaq është edhe ndikimi jonë brenda Kuvendit të Kosovës, ndërkohë që krejt përgjegjësia i takon partisë së parë. Shikoni, ajo është një një procedurë që e kemi iniciuar dhe kemi dorëzuar të gjitha faktet. Nuk ka shtet demokratik në botë që një deputet që është pjesë e legjislativit të ushtrojë edhe funksionin e ekzekutivit.